Edhe pse jemi në prak të festave herë pasere në qytetin e shkodrës, ka probleme me energjin e elektrike. Në zonat të ndryshme, papritur ka ndërprerje të funizimit me energji elektrike. Një gjë e tilë ka ndollë në mbrëmjene së djeles, në lagjën Gjabiej, e gjithë zona në një orë as pak të përshtachme, ka qëndruar në ersir. Qytetarit asaj lagjë e ka ndërënsuar në Star Plus, Ndërprerje në energjis elektrike duke shprehur kështu shqesimin e tyre, duke qënë se shumë afer janë edhe festat e fund vitit. Ndërprerja energjisë ka si edhe një problematike dhe për dyqanet e shumë ta që janë në GBA, që tashmë shmë shfridzojnë edhe orët e pas ditës për të shqitur, duke qënë se ka një flux dhe kërkesa në prak të festave. Me gjitha të, La Gjegjebi nuk është e vetëmja sepse disa her në ersir, besin edhe la gjithë të tjera të shkodrës, donë se jo në një harë kohor të gjatë, është një shetsim që vjen nga qytetar her pasire në Star Plus, duke kërkuar që u ushe të marë mba sa aqë më tepër në këto ditë festash dhe atmosferë të gëzueshme. Si pas burimeve, nërpirja për energjisë elektrike ka ardhur për shkak të një defekti në lagjen gjabiej dhe është rikthyer pas disa minutash.